30 punonjës të një fasonerie në Shkodër janë ngritur në protestë këtë të mërkurë për shkak se kanë 3 muaj pa marrë pagat. Të irrituar nga kjo situatë, punonjësit janë detyruar të depozitojnë një kallëzim në prokurori, por as nga ky institucion nuk kanë marrë një përgjigje. Ata kërkojnë pagat e prapambetura, si dhe tregojnë se kushtet në të cilat kanë punuar janë në kundërshtim me ligjin. Na kallon rrogat as kur gjë. Na donë rrogat 2 muaj që i kena pa paguame, nuk na ka paguar 15 ditën as sigurimet. Edhe kështu që na kërkojmë drejtat tona. Na punojmë te një fabrik prej një viti të gjys. Një atë na ka 2 muaj që na nuk i kena marr rrogat. Kurrikun edhe gushtin, shtatori i derë në gjysht edhe ma shumë nuk nga ka mojt, asë nuk nga ka dhanë, kanë mjë derën. Edhe na jena joshtë. Prej 3 mujsh nuk nga kanë dhanë rrugët, ne i halin a ka bo me orë të jo, se nuk nga i përgjigje kërkush. Kina shku në polici, policia nga ka thonë shkunin prokurorin, prokurori vinë të 3 herës, nga napin përgjigje hëq, nga dojmë rrugët tona, mundin tonë. Burime për syri televizion bëjnë me dije se pronari kompanisë në fjalë. Me 13 shtator të këti viti ka mbyllur biznesin duke hapur një tjetër biznes, por ende nuk ka paguar punëtorët dhe as nuk i ka hedhur sigurime shoqërore.